Qojnë për i bjenë menë dhe dëve tjerëve, po hapuan. Po që fillojnë i menë, se dhe më thonë para shpallës shtetit të Kosovës, dhe më thonë ka qenë edhe një farëlloj referendumi në Drenis për ata që e mojnë menë. Së Adri, ti e konë iniciaturi. Një referendum, po është mojtë referendumi dhe trit këni kanë harru, po më duke ta trit që janë më tri, se natë e njëtër është mojtë referendumi për pavarësi të Kosovës. Tash në 2007, ajve që është rishpallë, është edhe një herë vërë shpo, se na popullota ka mojtë referendumin, tis dhja ke zatet, po në të njëtën është mojtë referendumin, në mjetin ka servis, edhe gjitha komunët e kanë posë, ka një përfasus, ka një përgjesh që ka posë për dëtyrë, me organizu këtu nivel të komunët. Dhe unë e kam qenë një përfajsus për i Drenice, që në atë kohë, jo që u kohë privilegjë, po atërë atë ishëm dikur që i qindrëstumë që të bashumë, se s'dishëm pasojat ku përdojnë, nërmjetin ka servisë për të organizu. Edhe nuk e koni rrashë, ma sti për fursat paramilitore sërbë? Po jo që s'jem kohë, pa kem posë shpijet me etë për para, me etë me men, me etë me njerë që i kanë mendje edhe me s'me bo gabime, kem punu nga drejtim. Shkaktori i sulmit parë këndra furcave sërbe je botea, o shështu aja? Po, shi që, tash mërës edhe ashtu, po, pe modestie, po është e vërtet, që me në prillë, në natë të dytës, kanë martretu më furcat sërbe. Edhe pikrisht për emnin e Skënderajt. Edhe është një karakteristikë këtu që e shihni ju, vetën komuna Skënderajt e ka emnin Skënderaj, nuk e ka sërbice, përpora ka qizë, gjitha komunat tjera i kanë ka dy emna. E vërtit, shumë e vërtit. Aty jenë përlesh për Skënderaj, kem pas pasuja në vlaun, në Hagjiun edhe në një smet që tokun, dhe kem pas, do më do njën përlesh për një gjysurë për policinë sërbe, dhe i kanë orë forcat në vlaun, dhe si vlazen kem pas pasuja dhe në kanë denue për ata, po nuk kem thonë këtu është Skënderaj, këtu komu thilë Skënderaj, këtu kur je vaktis kam një gjithë juve, dhe mirë je majtë, në të ku je majtë mirë dhe i kem krytë. E pasaj, pasaj gonë atë dytën e... Unë kam qenë një dhes politikë, tani edhe u shtarakë. Masa tirasti, Adem Jashore me vlazit Geci, me Ganin, kryesit Ganin, kanë morë një vendim me u hakmerë për shkak për tretimin që në kanë boni. Në vitin 1992, me 7 korek është sulmi parë, zërtarë, që deri sërë... A kanë beti i vrarë në i sërë? Kanë po, kjeri policisë u bo shush. Që ka gjyët Gania? Gania është. Dërë të njëti për Ganin, ha? Gani gjithë. Për sulmi parë që mbohet bendë, me thonë që ta është edhe pranu e zyrtaresh për i gjithve. Zyrtaresh është sulmi, po. A, është shtu? Kjo është e vërtit. Po, ta është tu, është interesant me lija dishka. Edhe në 45-ten, mas vrasjet babgjyshit, është jënë të bu forcat progresive, forcat nacionaliste, kanë thonë, mon nuk shkujmë manena, ka fillu lufta e Drenice, që duhet lufta e Drenice, vrasjet e babgjyshit Halil Bajraktarit. Halil Bajraktari edhe Isuf Bajraktari, është baba i mësësit Halit. Këto dy familje kanë një lirë. Halit Gjesi, pëzuzi që ka vrapa. Shumë interesant që është përseritën. Vrasja e ty një lirë, dërë përduri kanë lirë, edhe dëti kanë mytë në atëkun, 45-ën. Edhe për ta ka krisë lufta. Edhe ka krisë lufta e Drenisës, lufta nacional komtare, e Shaba Pëllushës edhe Bajraktarit, Miftare dhe Halit Bajraktarit, që ka qenë protagonist kësurë dhe më thonë, edhe kjo, shqipë përsëritet, martretimi im, sulmi, dhe i forca sërbër në natë të dytën, me 7, bushka parë, Adem Jashori me Gani Gecit, me urën të Ademit, Ganija Vlau, hakmerët dhe i forca sërbër për shkak sulmi që më kanë bëmu. Kjo është të vetit, po edhe ma vanë, edhe ma vanë, po du me lirë tu, dolja në skenë e u qëkes, Halit Geci, vrasja Halit Qësit Halit, do shtë atë familje me këto, ajo ro o koshkas prap në njëtja familje, si 45-et që shku, edhe këtë ku, prap, Halit Gjeci, procesët duka njës rasisht. Dhe shkenu që ke janë në laush. Po, njëfë se për mene komandantin legendore Adem Jashori, ju sigurisht i njëfë të edhe para luftës me familjen e tjene? Po, jo, njëfë, ajo edhe një pat laush, një pat gëzë, jo të shpisë temë, po një pat gëzë, kanë qenë. Po, të kushereve të? Kushereve të mi, po kem pos raporte shumë të mira. Unë, si do mos me Homzen edhe me Rifatin, edhe sot, me Rifatin, po me Homzen kanë qenë shumë ofër për gjithdo, diçka që o konë interes për gjithëshëm, në atë kohë, në ato dështira, unë me Homzen ju më konsultu. Po pse, a kanë qenë edhe ta në LDK, pasi fatin? Jo, kanë qenë, po Homzen është njeri i parë me mu që i ke marë në Prishtinë, edhe kem kontaktu me intelektual të unë, dhe tani i ke marë iniciativin për themelimin e degës LDK-së. Dhe tavullina punës, deri mas lufte, në lokalet tona ka qenë e familjes të Homzës që ja kënë fillu më regjistru. Njës të parë që ja kënë fillu më regjistru. Bravo, e vërtet. Jo, vërtet.
Rifatja Shori dhe më thonë në konë letë gë. Jo që ju konë, por Homza të reguva. Homza ka qenë deri në bo zjedhe, dikur në 90 në kërë në bo zjedhe, që ju jena zjedhe, ajë tani dikur në 90-91 ka kalu në partinë republikanën. Hamza Shori, po e di. E di se baba emra me t'lija kënë për vitin. Kretori për kësë. Partinë republikanë kënë i Reshat Ndërguja. Aja ka qenë ekstreme dja. Sekretarë kënë Jaja Luka, që e përshëndisë. Ekstreme dja. Bili aja ka posë për program, mi ahini herë, më t'ahini dy herë. Edhe shumë herë bëjshë ahigore, si kisha dhe shumë.